Përshëndetje në zënës të dashur. Unë jam Blerta Mehmetaj dhe sot së bashku do të mbajmë lëndën e matematikës. Njësia mësimore të cilën do të zhvillojmë sot titullohet Detyra të ndryshme me shpreje shkronjore. Kjo njësi mësimore nuk ndodhet në libër, prandaj pran vetës duhet ta keni fletoren e matematikës. Ne do të provojmë të formojmë shpreje. Fillimisht këtu po shohim që i kemi vetëm disa lugë të cilat ne i përdorim për të ushqyrë me to. A mund të formojmë ne ndonjë shpreje apo ndonjë detyrë vetëm duke i parë këto lugë? Sigurisht që po. Fillimisht do të provojmë ta shkruajmë apo ta formojmë një detyrë me fjalë. Si mund ta formojmë një detyrë me fjalë duke i parë këto? Këtu po shohim që e kemi pakoja A e kemi titulluar kështu. Dërsa këtu pakoja B me lugë të mëdha, dërsa këtu me lugë të vogla. Të provojmë të formojmë një shpreje. Pakoja A ka 6 lugë, kur i numërojmë na daljen gjithsej 6. Dërsa pakoja B ka 3 lugë më shumë. Sa lugë ka pakoja B? Fillimisht po e shohim që janë të njëjta. Ta shtjellojmë detyrën edhe me shpreje numerike dhe shkronjore që të arrijmë deri tek rezultati. Pra këtë detyrë, përveç shprejeve shkronjore, kemi vendosë edhe shpreje numerike. A-ja është 6, ndërsa B-ja është sa A plus 3. B-ja qenë ka sa A-ja plus tja shtojmë pra edhe 3. Fillimisht shkronjen A e zëvendësojmë me numrin 6. Plus, B-ja është A plus 3, shkruaj, është e barabartë. Numri 6 përshkruhet, sepse nuk kemi sësi të veprojmë këto. Tani, zëvendësohet shkronja A me numrin 6, sepse A-ja është 6, plus numri 3 përshkruhet. Është e barabart. Numri 6 për sëri për shkruhet. Tani duhet i kryjmë veprimet brenda klapave. 6 plus 3 sa bëjnë? 6 plus 3 bëjnë 9. Numri 9 na tregon tani se sa lugë ka pakoja B. 6 plus 3 që ju shtuan bëjnë gjithsej 9 lugë. Pra këtë detyrë, në këtë rast formuam shprehje, të cilën në të njëjtën mënyrë ju mund të punoni edhe në shtëpi. Tani do ta provojmë ta zgjidhim një shprehje tjetër. Këtu i kemi një detyrë, të cilën ne duhet ta kthejmë në shprehje me simbola. Të shohim se si duhet të veprojmë në këtë rast. Po e lexojmë fillimisht detyrën, e cila thotë: nëse A është 8, kurse B është 10, sa do të jetë shuma? A-ja pra qenë ka 8, ndërsa B-ja qenë ka 10. Shpreja në këtë rast është A plus B. Në vend të A-s, ne këtu shkruajmë numrin 8, sepse e bëjmë zëvendësimin, dhe këtë duhet të mbajmë në tek shprejet shkronjore, që shkronja të zëvendësoj numra. Dhe gjithmonë i zëvendësojmë për të gjetur zgjidhjen. Në vend të A-s kemi 8, pastaj B-ja është 10, në vend të B-s kemi 10. 8 plus 10 sa bëjnë? Kur e mbledhim, na del se 8 plus 10 bëjnë 18. Pra shuma qenë ka 18. Këtu kemi edhe dy shembuj të tjerë të cilët ju duhet të zgjidhni në të njëjtën mënyrë në shtëpi sikur ky shembull i këto. Po i lexoj. Thot, nëse A është 9, kurse B është 8, sa do të jetë shuma? Dhe shembulli i dytë. A është 16, kurse B është 7, sa do të jetë ndryshimi? Pra i paraqitni më shprehje në të njëjtën mënyrë sikur këto.
Tani ne do të provojmë ta zgjidhim edhe një detyr tjetër, e cila thot. Ylli ka 6 euro për të bler ushime. Nëna i dha ati edhe 4 euro më shumë. Sa euro ka tani ylli? I paraqesim në këtë mënyrë. Aja është 6. Sa euro më shumë i ka dhënë nëna yllit? Nëna ja ka dhënë 4 më shumë. E kemi thënë që kur e përdorim shprehjen më shumë, kuptojmë se do të shtojmë diçka. Pra kryet veprimi i mbledhjes. Prandaj këtu e kemi shenjën plus. A-ja është 6. Tani bëhet zëvendësimi se mund ta shkruajmë edhe kështu. Në vend të as kemi 6 plus. Numri 4 vetëm përshkruhet. Sa bën 6 plus 4? Po besoj që e gjetët, 6 plus 4 bën 10 euro. Ylli tani paska 10 euro. Detyrë shtëpie, ju duheni të punoni diçka në të njëjtën mënyrë, sikur që mësuam me mjetet të ndryshme që keni në shtëpi. Çfarë do qofshin ato? Formo një shprehje me fjalë, me shkronja dhe trego vlerën e tyre. Ngjashëm si shembulli me lugë dhe shembuj tjerë që i kemi realizuar deri tani me detyrat që kanë pasur të bëjnë me shprehje shkronjore. Shpresoj që i kuptua detyrat dhe pasi ti përfundoni, ato i dërgoni në mënyrë elektronike të mësuesja e klasës. Deri në takimin ton të radhës, miru pafshim.